Përshëndetje gjithë mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt. Hetuesi dyshojnë se shpërthimi i fuqishëm në zonën industriale në Lushnjë u shkaktua nga një bombë oksigjeni mbi Vinci privat të babe birë të cilët humbën jetën në magazinën e cila, siç thonë edhe burimet, po ndërtohej me leje nga deputeti Çela, i cili mbeti plagosur me 6 të tjerë. Hetuesit në kushet e sigurisë po hetojnë edhe në punë dhe leja për magazinën me strukturë metalike poshtë tensioni të lartë. Roland Hoxha dhe djali i tij Elidioni, 23 vjeçar që sapo ishte kthyer nga emigrimi, jetonin në një fshat në stan të Karbonarës dhe ishte dita e parë që shkuan në magazinin në ndërtim me vinçin e tyre, ku dhe ndërruan jetë nga shpërthimi. Familia ka hapur dyert e mortit, ndërsa fqinjët i tregon njerëz mjaft punëtor. Dëmet që shpërthimi në Lushnjë la në biznese dhe në shtëpim pra zonës industriale janë të shumta. Qytetarë tregojnë se ju shkatrua gjithçka në pak sekonda dhe presin dëshpërblim nga bashkia. Me lot në sy e përshkruajnë si gërdeci dhe thonë se nga valja fort shpërthyese dhe shkatrimet që ajo solli mund të kishim vdekur. Deputeti Fadil Nasufi flet ekskluzivisht për Report Televizion pasi vizitoi në spitalin e traumës kolegun Bujar Çela pas shpërthimit në Lushnjë. Ai tregon se është në gjendje stabil, por thot se shpërthimi fuqishëm i ka prekur dëgjimin, ndërkohë edhe gjendja e 6 plagosurve të tjerë është jashtë rrezikut për jetën. Për të zbuluar misterin se cili nga fëmijët që lloi për vdekje baban Pëllu Metën, policia në Durrës do të vënë në provë 19-vjeçaren Hygerta Meta që pranoi autorsinë. Ajo do provohet në qytet nëse ditë përdori armën apo nëse ka mundësi të hapë mijë të grop si ajo ku gjet trupi pa jetë i të atit. Bujar Spahiu zgjidhet edhe për 5 vite në krye të komunitetit musliman shqiptar. Jashtë medreses në Tiranë, një grup besimtarësh protestuan dhe akuzuan se ky proces është një teatër gulenistësh. Spahiu paralajmëron tipadis. Kryeministri Edi Rama gjatë inspektimit të automotoparkut në Elbasan shpreu ambicien që gara parë e cirkuitit Formula 1 të jetë gati në vitin 2027. A i shpreu dhe kujdes nga ana estetike si një vend që do të presi 10 mijë spektatorë.